Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa dhaharat al-qayyinat wal-ma'azif", do të bëhen të njohshme e do të shfaqen këngëtarët edhe kongat, instrumentet muzikore para lajmërimit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Po këtu erdh hadithi që i përmend këto me një vend, i përmend edhe kohën kur do të bëhen do të thotë këngëtarët ata të cilët do të duken më shumëti. Do të bëhen më së shumëti të njohshme, do të flitet më tepër për ata. E thash para do ditëve, si dija këtu me një xhami tjetër, e keni pa në çdo mediat tona dhe mediat botërore, është një rubrik showbiz apo rubrika roz, që fletë për jetën e këngëtarëve dhe personalitetet të ndryshme që ka atin përgjësi dhe zilëk. Nuk ka rubrika e shkencës, rubrika shkencore, shumë pak, të rallë disa mundesh me gjendë rubrika shkencore, që me informu popullin me zbulimet e reja shkencore, me inkuraju rinijën tonë për shkencë, për hulumtim, për avancim, që me thonën që kikë që e zbuloj këtë punë, ju dhanë 4 milion euro dhuratë, jo, e këndoj këtë kongë, u zhvesh, e fitoj në fund kaq. Çka ka po përveç se u zhvesh? Çfarë do bie ko njerëzimi nga zhveshja e një personi? Se kuptoj me të vërtetë. Kjo nuk është një vepër me të cilën na duhet të krenojmë. Themi Zoti ja fal e përmirësoft atë që zhvesht, se nuk është në rregull kjo punë. Po kur një ri ka zbulu diçka edhe dalin në media të flasin se këti të rivit e kanë dhënë kaq të madhe dhuratën dhe kaq shumë e kanë shpërbli, a i riu tjetër kërë të lezoj këtë qëfar dhe të merë vullnet edhe a i me mësu edhe a i me zbulu diçka. E inkurajon e nëzisin, fatkecish me një koku nuk nëzitet dhe nuk inkurajon të rritë dhe trejat tona për shkencë, inkurajon për gjera shumë të kota e shumë të ulta. Zotin arrujte, mos të nësëpërvohë, për zaman kur këngëtarët edhe instrumentet muzikore do të bëhen top tema që themi na në gjuhën më të thjeshtë.